Rruga drejt shërbimit kombëtar shëndetësor është e gjatë, pasi në spitalet tona ka shumë për të ndryshuar e përmirësuar. Deklarata është bërë nga Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj në analizën vjetore të Fondit të Sigurimeve Shëndetësore, i cili ka dhënë theksin tek fakti që mjekët japin analiza apo ekzaminime me tepritës. Sipas tij, skema e re e mbulimit shëndetësor është e gjatë, por ato janë në rrugë të mbarë. Ne jemi të vendosur të shkojmë drejt shërbimit kombëtar shëndetësor, që do të thotë ky institucion të jetë paguesi vetëm i shërbimit. Dhe këtu besoj se ka punë tashmë të nisur nga fondi, dhe këtë punë duhet ta fuqizojmë, ta avancojmë dhe ta konsolidojmë. Nuk është ndërmarrje e lehtë, kam vënë re për shembull që nuk ka në spitale një lloj analize të efektshmërisë së shumë ekzaminimeve që bëhen. Duke filluar nga QST-ja deri në spitalin e Tropojës. Vërtet që në Shqipëri ne duhet ta pranojmë, nuk kemi numër të mjaftueshëm për banor të skanave rezonancave, por edhe përdorimi i tyre duhet të jetë me efektivitet. Kreu i Fondit të Sigurimeve Shëndetësore Astrid Beci ka deklaruar se shumë shpejt do të nisë pilotimi i kartës së shëndetit që do të zëvendësojë librezën shëndetësore. Për të kaluar nga përdorimi i librezës së shëndetit te karta e shëndetit. Ky projekt do të përmirësojë dukshëm cilësinë e punës së mjekëve dhe farmacistëve, si dhe kontrollin e tyre. Pasi ata nuk do jenë më të detyruar të plotësojnë fletë libreze pafund, por me një mjet të thjeshtë, kartën e shëndetit, pacientët do të marrin shërbimin e duhur shëndetësor. Ministria e Shëndetësisë ka gati tashmë disa projekte ambicioze për transformimin e shërbimeve më problematike në QST. Sipas ministrit Beqaj, ato janë në fazën e fundit të një marrëveshje me Bankën e Këshillit të Evropës për një kredi prej 17 milionë euro, të cilat së bashku me 6 milionë euro që do të jap qeveria shqiptare, do të shkojnë për transformimin e godinës së kirurgjisë së përgjithshme dhe 6 katshit.